Në këtë bisedë që ne do të zhvillojmë tani me zotin Skënder Gaxheli, do të flasim për një figurë shumë të rëndësishme të bektashizmit, për Dede Ahmet Meftar Ahmataj, i cili kanë festuar më sakt, apo kanë kujtuar 100 vjetorin e lindjes së tij. Kanë kujtuar 100 vjetorin e lindjes së tij dhe pikërisht për këtë do të flasë edhe zoti sot, zoti Gaxheli në studio këtu me ne, për të na njohur më shumë me këtë figurë, por gjithashtu dhe me kontributin që ai ka pasur. Mirëmëngjes, mirë se vjen, është kënaqësi që të kam sot këtu për të bërë me dije. Faleminderit për këtë mundësi që më dhatë për të dhënë një program të tillë për të nxjerr figurën e Dede Ahmetit në pat, që ta marrin vesh gjithë besimtarët dhe gjithë populli. Që këj ka qenë një shëjtor që nuk i vjen kosma. Edhe për këte unë kam ardhur të nëzirë figurën e ti. Për të gjitha ta që nuk e njohin imtësisht, për mba se mund të kënë dëgjuar, kush ishte? Për ato që nuk e njohin. Kush ishte? Sepse neve bëm një ceremoni në Kryqëshat. Po aty ishin 200 vetë përshen, ishin gjithë njerëzit besimtarë. Por që ta marri ve Shqipëria dhe bota, se kush është Dede Ahmeti, ishte dëshira dhe mundësia juaj që të bëj një program tillë. Kush ishte Dede Ahmeti? Dede Ahmeti ishte një klerik, një patriot. Kishte manin për të përhapur fen. Dhe ajo e boni që atë morin vendim atëre Partia Komuniste që internoi. Sepse hapja e fes në atë kohë ishte shumë me probleme, ishte ndalume. Dede Ahmeti si advetar, ka qenë radhitun në qetat partizane, është plagosur dyherë, është dënuar, ishte internuar për shku në Itali, ka ndërhyrë kryqëshia saj kohë dhe ka falur. Por, ta një jetën e ti, dhe më thanë, është liruar me gratë kolonel, ka qenë i mirë pritur nga gjithë, të fillu nga krye në veri e gjithë në ratë, e kishin sepse e kishin pas shok lufte, edhe për këte, kishe kaq merita. Por unë duhet prek diçka që Dede Ahmeti nuk është prekur deri sot. Ai dëshira ati ishte që feja në Shqipëri të njësh me liqë. Ishte koha që ishte hjekur ligji i fesë. Dhe mua ajo më ka dhanë mundësin që paka shumë të paraqes një panoramë ose një dëshirë të ati. Për fatin e keqë dhe me ardhen e demokracisë, edhe sot feja nuk njëhet me liqë. Jemi shtetë laikë, jemi shtetë laikë si Franca. Une kam ngrejtur, kam bëhe bankete, kam thiru komplet partinë demokratike, në kohën në 93-shin kam bëhe një banket në Kryqëshat, dhe i kam kërkuar duke gjithmonë me plotësuar dëshirën e Dede Ahmetit, i kam thamë pëse se njëfti me liqë fenë. Jemi shtetë laikë fi Franca, po neve kulturën, populli jonë, shqatarët tonë, nuk e kanë, si që... Ju e njihni prej, e keni njohur personalisht Dede Ahmeti. Si ka qënë takimi juaj me të, mardhënja juaj me të, sa e kanë dashur edhe... Tani, njohaja Dede Ahmetit... Edhe besimtarët të tjerë në komunitetin të uaj. Njohaja ka qënë 68-ën. Mënë nëroj më vdijtë baba, nëroj jetë baba, dhe vendosa për t'i bëj një darkë fetare. Edhe i them nanës që duhet i bëj një darkë fetare, për duhet gjej një baba që i ka qenë, dhe ma një veshë me petku në e Haxhi Bektashit. Është në rrugën Alidemit e një baba, ka qenë kryegjysh botëror, po atje tha nuk lënë të hyjë njëri, ishte izoluar nga sigurimi shtetit. Edhe, si thash, që donë të të përhap të fenë. Me gjitha të shkova, i rashë portës, dolja e jeje nusja vlaj, dizi një gru shumë ndërume, sa i tha që ka marrë me taku Dede Ahmetin, a e një gjoj, tha futë mrenë, tha. Hyna mrena, si kur të në kështë njofë ka kohë. Ashtu me priti. Dhe unë i tha që duhet bëj një darkë fetare për babën dhe duha dëshroj që të ma, më hanë të ma bështë, ma kaloshti. Pranoj, dhe të saktum ditën, unë shpita tëri kështë nga rruga Durësit, ka shi ambasadës Jugoslave, kisha 30 më guzhim, erdi i pa shpit, bashdoj, erdi i pa shpit, shpit të i pas këtë mara, po unë nuk vim omi këto shpit, do të vi kur ti ke shpit në bidu katë. Mendoj e gjenë ekonomika të herë, ku me ndonë të njeri u të bëndë i shpit në bidu katë. E tha dhe u bëmë më bëndë. Gjbohet, atë natë shtru një darkë, njërëzit që ishin aty,
si kur i njëti ju tha të gjithëve, dhe më thanë biografinë e tyre, që ata ushtanën, atë na fleti aty, në nesmën e qova në shpiku e mora, një ditë tjetër shkova që ta falenderoj, vrej kamën e kishtë me kangren diabetik. Unë jam edhe mjek popullor, tha nuk po gjej njëri, tha se më kanë thanë me prej kamën, nuk po gjej njëri të më boj masaj, të boj unë thash, po si një ditë, jo thash, dhe sa ti qërosh. Ajo, unë mbeta, në më thanë, për 12 vjetë, kjo që hapë, oja, prezentimi, edhe loje që futa. Filovat, i bojshme masaj, i thash jam mjek popullor, unë jam gjenë me të shëru kamën, punoj me ushojza, e pranoj, i shëroba kamën, 12 vjetë, dhe sa në rojetë, thonë dhe kamën e kam nga ti, me falenderon të. Po kontributi që ka dhe na i tek besimtarë, cili tani, ka qënë? Duke fillu nga unë, me ka dhanë pasuri. Unë, me fjallin ati, në kohën e ndërhoqës, me një 20.000 lek në muaj. 20.000 lek në muaj ishin 4 ministra, ose ishin një pasuri shumë e madhe. E para, me ka dhanë frymën. Me ka dhanë shumë gjera që i kishtë a i vetë, mi ka dhanë. Gjbohet, a i përbesimtarët ju ka dhanë fmi atyune që nuk linëshin fmi. Janë 30 familje lane që nuk linëshin fmi dhe a i ka bëhë me fmi. Ju ka dhanë të smurë që ishin smurë. Majmen, a i që unë e krasoj me padrepion. Ne e kemi përkëthy padrepion pak të një 5.000 kopje dhe kemi da falës. Nga Shkoda dhe një Gjirokastër. Edhe gjbohet, Padrepio dhe ky, për mua janë të njëjtë. Ato e kanë shejtor, neve nuk e kemi shejtor. Unë edhe sot dalë me një propozim, duke krahasuar librin që kam lexuar, vajtimin që kam bërë këtë Padrepio, vajtimin që kam bërë për këtë burg që i kam shërbyer 12 vjet, janë të njëjtë. Padrepio ka shëruar njerëz të vdekur, po edhe ky vinë nga spitali ushtarak, kushërit e tij dhe i thanë, baba, doktorët në kanë thanë, mere gruan, qojë në brate, në vlorë, sa të desi tu, në të desi atje. Ka ma një shishe më shëru, i ka kënduar, i tha lulli buzët. Ma stremë më ishë ajo gru ka ardhë, falenderoj dhe Dedeametin që ishe shëruar. Dhe Dedeameti, në më hanë, jotë smurë poj po, majnë me njëherë ka marë Hysen Boboqin, kam thirë Hysen Boboqin një mjek shumë inderuar, sepse ishte i smurë, kur Hyseni e erdhi e vizitoj, për çudi i tregoj gjithë ngjarjet e familjes ti, Enzora dhe Përcolla, dhe falenderova. Hysen t'jam minjotë, Skënder të jam gati me tardi shdo ko, po me vjen ki që ky është i amortizuar. Banë të 20 petidina në ditë, petidina një të bësh 24 orë e pandjenja. Ky arriti me bo 3, veç shtetin atë ko ministria, i jipte 10 sot, tjere t'i gjenim ne, se ishte pa mundur. I themi se një shumë, është i amortizuar, nuk jeton ma tepër se 6 muaj. Futë të mrejnë, i themi, qëfar t'a marë i bjerë? A si gjoj, i thashë, si t'a që jam i amortizuar, nuk jetoj ma tepër se 6 muaj, kam edhe një të parë, kur t'ja pi urdhë ne. Mas 5 vjetës, me nan korik të 8 vjetës, tha, bo gati, tha, se do kalojnë nga jeta. Në asë mënyrë, thashë, ke një dëtyrë për të bo, do hapish ku gjyshatën votërore, atë nuk e hapun, do të hapish tjeta, ke dhe dëtyra tjera. Edhe ashtu bon, gjitha ato që thash ishin vërteta. Më pas ju dhatë edhe kontributin tuaj në hapje në krye gjyshatës votërore? Krye gjyshatën e kam marë në kohën e Ramiz Alis, sa e ishte shpi pleq. Fati jem që pranun kërkesën, më dhanë mundësi, më lirun dy sala, dhe atje pasaj mora babalar ku ishin strehuar, që ishin të zhveshur, dhe hapim kërë gjyshatën. Atere, duhet thejmë edhe atetër me Meçeot. Në mes nesh kishe një informator që i për të sigurim në shtetit. Kur shkove me taku me Metin për një pension të veçantë, më në fund më organizuan që të flisha jo direkt me Metin, me sekretarin e ti. Më doli sekretarin, me pyti për qëfar kisha shkuar, i thash, ka marrë nga Dedeameti për të kërku pension të veçantë se e ka pasu e ka falë shtetit. Do flasë me kryeministrin, tha, dhe do t'ja përgjigje. Kur shkova me marë përgjigje, në gjojë që tha. Tha, thuj Dedeametit, a i personi që i ka ardhë, thuj Dedeametit, sa hynë dhe dalin besimtar në shpi nga mjesi dhe rindark, ti ma një lagje me bukë. Qfar informacioni kështë në danë? Sepse, mes nesh duhet kishe një informator, ne ishim shumë vetë që i bonim shërbim.
Dhe kjo më bëni përshtypje dhe ai kur i thash nuk i erdhi mirë. Tani Dede Ahmeti ka qenë kryegjysh botëror që ju thash për pikpamjet e tij për përhapjen e fesë. E morën në internun edhe e çun në domethënë në Mallakasa në ndjenjë një fshat të humbur, një tej shumë e humbur. Edhe atje domethënë nuk lenin njerëj të shkonin, ta takonin sepse kishin vënë njerëz edhe poshtë po ajo policia shteti ndalonte njerëzit që ishin pa njoftë ku po shkonin. Por krytanët sidomos janë gjendur në ditë vështira shumë. Dhe gjithë qytetarë nga gjithë anët, domethënë shkonin dhe e takonin. Mrekulli që bënte atje ai, ndoshta edhe nuk besohen. Kur njerëzit shkonin natën dhe nuk e dinin rrugën ku është teqeja, ju bësh një dritë. Drita hesë dhe këto hesin. Ose nxjerrte dervishin e vet. Shko se kanë vet njerëzit që po vinë këtu kanë vet filanden. Edhe ashtu dilt, ashtu bësh. Kjo kohë vazhdoi derisa u shpërbë feja. U shpërbë feja pastaj u çvesh dhe sollën ke i vllaj. Rrinte ke Kadria Matej, ke i vllaj. Aty pastaj shumë i përsekutuar, nuk leshin njerëzit me taku, unë pata fatin, u futa në atë familje, si mjek popullor, aty pasaj nuk më levizi njeri, kam nejto 12 vjetë. Dhe Dede Ahmeti, përveç atyre që u kanë dhanë fëmi që nuk linëshin fëmi, por me frymën e ti, banë të mrekullira, zhbat, jo mua, po njerëz të smurë që vinin, kështu që ai ishin shëjtor, këte e ka demonstruar edhe sot që është i vdekur, me nën korrik. Me nën korrik kur në rojë jetë. Me një letë e Skënder dhe shkruje se unë po kaloj nga kjo botë, si që ju thash. I thash ke një detyrë, detyrë dhe bështi, po tha, kush ka nevoj për limën time dhe mbas vdekjes, letë vi të bari, të më kërkoj ndim, dhe në qovë se unë nuk ja japë, më së në thanë që Dede Ahmeti, por ama mi logik, ato që ka janë të pranushme, sot shkojnë besimtar nga gjithë anët. Në mes të vinë është një deputet, Fidel Lylli, që me falenderon që e kam njoftë më atë burë në bazë dekës. Fidel Lylli shkot gjdo javë, lutet ka i, dhe gjdo një që i kërko janë të realizushme. Pa, pa tjetër, sepse besimi nuk një asë... Unë, a e shëritur të fëmijët e mi, Fideli. Por Fidel Lylli mua më ka plotësuar një dëshirë, sepse, në më hanë, e ka besu Dede Ahmetin për zvdekuri. Bile të regon, ka qenë duke bo pushimet në Greqi, Skënderi Shashtrin, Shkallonda, e thash, o Dede Ahmet, si së njofta kur ishe gjallë? A nuk i njenë, se njofë se kushas, dikush më kara, pam, pam, tre herë, kam hapë sytë, kam pa Dede Ahmetin. Hë? Qfar mërkulli është janë to? Edhe, Zoti Gazhili? Gjithat pasuri që i ka Fidel Lylli, thot e kam nga Dede Ahmetin. Po Zoti Gazhili, është bëtuar gjithashtu dhe një libër në Tanja, një vjetorin është, e Indjes, po, për ta kujtuar. Për ta kujtuar, aty ka poezi, aty ka gjëra që i ka shkrujt i a i njipi vetë, pikë loti është ajo, në më hanë, patkesia t'i buri që i bujti ta një jetën, edhe mbas vdekjes është përsekutuar, nga njerëz që se kanë dashur. Edhe për lërta t'i buri, ka shkrujt atë, në më hanë, kanë zirë në pa, jetën, sakrificat, edhe dhimë surin. Në moshën 3 vjeç, i vdiqe ama dhe njerë ka e ka hedhë në pusë. E kanë zirë nga, nuk të them pak nga jo, e ka lumja ti, femiria, e kanë zirë nga pusi, e kanë silë në jetë. Njerë ka arriti që edhe njerë e ka hedhë në një lumë, shushiza që i kanë ato, për fundimisht ka vujtur ta një jetën, ta manë si një profet. Zbohet, pasaj ka kaluar e kanë morë dajet e vetë në Vlorë, kanë dhënë një shkollë, deshën me martuar, nuk pranojë më martu se kështë vendosë për të bo dërvishë. Kjo është një jetë, do më thale, femimirisë. Kjo pikloti, për mua, kanë zirë në pa gjithë vujtet e Dede Ahmetit. Kurse këtu... është një kalendar, pa? Këtu është një kalendar që unë e botoj gjdo vit, e boj gjdo vit, dhe ndaj falas, për të rikujtuar jetën e ti, për të rikujtuar edhe për të majtë bektashizmin gjallë. Aty ka... Foto? Ka dëmë foto të ndryshme. Këtu është Dede Ahmeti në studio, në zyrën e kërë
aty ku punonte. Tu jam unë Nën Tereza dhe baba Selimi. Nën Tereza më ka ndihmuar për të hapur këtë gjyshatën, sepse aty isha zi pleqsh, edhe kur kemi bërë ceremoninë, e kemi thirrur për të falendëruar. Ju mendoni se e keni çuar deri në fund dëshirën që ai kishte si për hapjen e kryegjyshatës botërore, po ashtu edhe për përçimin e këtij besimi tek komuniteti juaj? Them që po, pjesërisht po. Për shembull, ai sa kanë pas mundësi më gjithë. Ai sa ka sigurisht. Ai sa ka pas mundësi. Por, pas vdekjes së Dehametit, me hapin e kryqyshatës, kemi bo kongresin, dhe një nga dëshirat e Dede Ametit ishte që baba Reshati, Reshat Bardhi, që u bo kryqysh pastaj, ishte që të bësh kryqysh. Dhe ne amanetin e ti e kemi quar dhe në fund, e kemi bo kryqysh, e ka, në më hanë, për kohën që ka një baba Reshati, ka pas një aktivitet goçtat mirë kryqyshata, tani është baba Mondi, dhe aji është një nga kryqyshet. Baba Mondi ka dhe një farloj afërsie me Dede Ametin, se janë farefis, janë njës të afër të ti. Dhe aji po i manë gjatë, po punon, ka punuar shumë mirë, e ka ato që janë ndërtuar ati e fale dhe Baba Mondit, fale dhe shteti që e ka ndimuar, i ka dhënë diqa të ardhura. Kështu që Dede Ameti është, ma mërë mene edhe atje ku është është i knaqër. Sepse tani me 100 vjetorin, mund të them 20-30 vetëm buqeta me lule, besimtarët. Kanë shkuar, Bile Dede Ameti, me ka dhanë një fmi, djalin e djalit, por me ka thanë, kur ju thash, nuk vim o me këto shpi, do vim biti, ti, kur ti ke shpi, në bëti katë. Unë arrita, me atë pasurin që më dha Dede Ameti, bëna një shpi, o hanë 20 kate, me nga 170 metri, nga 4 dhoma, 3 dhoma guzhine, një shpikë gogjaj mirë. Në katin e tret, nusja djallit ishe 7 zane, në thot gruja thot, shala në bërë në i djallit, po nuk kujtohet, tha që ka thamë dhe Ameti, do vi ku ti ke shpikë, në vidu katë, lindi djallit dhe i përngjet pak tu, pjesës syve. Shku që dhe Ameti, të më drejtën, ka dhanë në kruj, Skëndër Dedës, që ka atë panoramën, ka dhanë një alireqit, Zoti Gazhelli, unë të falenderoj që ishe me ne, dua që të ndërpresim bisedën, duke të falenderuar mbi gjitha që hodhën pak dritë për këtë figurë, ka ishte njohur, për gjitha ta teleshikua si mbasë nuk kishin në informacionin e nevojshëm, por të ndjekim edhe një material për sa i përket kësaj figure. Ta the, a, po, të që jeshë më në film, po, të them edhe diçka tjetër? Po, pa tjetër, pa tjetër. Për shembull, kur në rojet, natën që do vanë ditën e funit, thatë me varosësh në kruj. Se kruja në ditë të vështire e është gjindur shumë, dhe a i kërkon të që dhe mbas dekjes të ishte me skrutanëve. Dhe unë i thash, nuk në lënë shteti, sepse ti nga brataj, si do t'a justifikoj, atëherë mirë tha me varosë tu. Krutanët kanë qenë djepi bektashizmit, sidomos për figurën e Dede Ametit. Ani mund të hëdhësh atë, do mipët mundësia të flasë pasaj, po të shumë gjithka të? Jo, pastaj nuk do kemi mundësi të flasë më, sepse do të shkëputemi nga biseda me materialin që do të kemi. Atëra, për të flasë gjithka në gjo që se kam bërë, 2 minuta? Ne kemi kohën shumë të limituar, ndaj do na duhet që të ndjekim materialin, dhe me kënaqësim për të patur një herë tjetër në studio për të folur më gjërësish. Mirë, falenderoj, ne do të ndjekim materialin. Patjetër. Këtë nuk e kam shkruar që dikush ta lexoj dhe të më dëshiroj mëshirë, por që ta qetësoj zemrën time të zjartë dhe vulkanin tim të brendshëm. Njeriu lind për të vdekur dhe vdes për të lindur. Shikom një vlezër, shikom një në sy, aty pikojnë lot, aty fshiet një bot, po, një bot. Shikom një në buz,
Zërin e ëmbël të Dede Ahmetit shpre, më mbështjel me ngrotësin e shpirtit e më de. Tashna i ri në prapsir, diku në një skaj të qjellit praruar nga rrezet e diellit, e dëgjojmë si një simfoni pa mbarim. Ai varet në gjoksët tona si një madhështi e çmuar e jetës. E ne përjetojmë kujtimet, thërrasim në prezencë dritën e atjeshme në kujtesën e paharrueshme. Ecin ato dalë nga dalë në përqiejt e pafund. Bismillahirrahmanirrahim. حقيقة لا خيال اقتربت الساعة ولا يزداد الناس على الدنيا إلا حرصا ولا يزدادون من الله إلا بعدا فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره. A i e hapi zemrën dhe brënda vetes që li dashurin e të madhit Zot. Me dyduar në kraharuar, hyri në dhomën e madhështi synore. Pa dëshim, që robit i rinin shumë mirë, ishte shumë i pashëm. Tagji me njërë të bardh, imbulon dhe kokën. Harkaja i rinë dhe gjerë në fund të gjunjëve. Në brezi shkëlqente një guri kuq prej rubini si një hyll i gjithësis. Sytë ti të zinë rezatonin drit. Zeri i ngrot i mërshidit i uroj mise ardhjen shpirtrore. Mise erdhe, o biri Zotit në mbretërinë ujnore. Mise erdhe në burimin e diturisë, në kopshtin e drejtësis, në ndërtesën e islamit të vërtet, në këtë vend, preje, nga ku udhëtarët nuk mund të largohen. Mirë se erdhe, a e diti birim si çfarë do të gjesh në këtë prag? Rruga jote do të kalojnë në pluginat të frikshme, do të jesh ngarkuar rënd, do të ecësh në kushte të vështira, parajsa dhe skëtera do t'jenë stacionet e fundit të kësaj rrugë. Sa e sa erë do të gëlltisësh zëmrimin tëndë. E di, i tha ai, të pritë fyerja, sakrifica, burgu, dhimbja, puna. Vërtet njëri u lidhë në besë njerëzësh, por kalon nga kjo jetë i vetëm. Do të flijohem, e i valla, pyete zemrën tënde, pyete mirë birim, e kam pyetër Nazari. Në moralin bektashian, një dervish birim duhet jetë i fshet, i heshtë. Besimi ti është e vërteta, dhe dervishi e kupton ku është e vërteta. I kërkus në uzim, buroj për atë që kërkon buroj, dituri për atë që kupton. Je i përkushtuar ndaj Zotit ashtu si që kërkon ai. Mësimin e lartë të urtësis bektashiane kur mos e harron.